Të gjithë efektivet e policisë kanë dorëzuar formularet ku kanë deklaruar nëse në të kaluarën kanë qenë apo jo përdorues të aplikacioneve të komunikimeve sekrete Sky dhe Encrochat. Rreth 13.500 punonjës e policisë së shtetit, agjencisë mbikëqyrjes policore dhe gardës së Republikës janë nënshtruar plotësimit të këtij formulari, por ata kanë mohuar të kenë përdorur më herët aplikacione të tilla. Dokumentacioni është dorëzuar pranë agjencisë mbikëqyrjes policore, organi i cili pritet që të kryejë një analizë të plotë në ditët në vijim. Ky proces është përmbyllur disa ditë përpara përfundimit të afatit, pasi sipas urdhrit të ministrit Aulan Badha, data 5 janar ishte dita e fundit të dorëzimit të formularëve të firmosur. Më herët ishte vetë ministri Badha i cili urdhëroi që të publikohet dhe të plotësohet nga e gjithë struktura e policisë ky formular, kjo për shkak se në hetime që prokuroria posaçme ka nisur në kuadër të dosjes Metamorfoza, rezultoi se në grupet kriminale të përfshirë në trafik droge apo në vrasje ishin edhe zyrtarë të policisë. Burime nga organi hetimi tregojnë se numri i efektiveve të përfshirë në botën e krimit është i lartë. Edhe pse policët në formularet e tyre kanë mohuar që të kenë përdorur këto aplikacione, AMP pritet që të kryejë hetime për të parë nëse deklarimet janë të vërteta apo jo. Në rast se provohet se një efektiv ka përdorur Sky apo Encrochat, ai do të përjashtohet nga rradhët e policisë, si dhe do të hetohet për deklarim të rrem. Ministri Balla ka paralajmëruar gjithashtu se të gjithë punonjësit e policisë do të plotësojnë dhe një formular të dytë për dy aplikacione të tjera, që sipas ndërkombëtarëve dyshohet se janë përdorur nga uniformat blu për të komunikuar me personazhe të krimit.